Dashur do të më ta bëni pyetje unë ty. Hajde fol. Po dem. Kallëzëm, sa ura i ka Prizreni? Çfarë sipërfaqe ka Prizreni? Shumë, Po shumë pedim, po sa? Po veç me një lekën edhe u kry, salut, verdik. Sa është vetar kaloja e Prizrenit kallëzëm? Sa kom jetu në është, po ka dhe ma. Nëse treni është të ecë me shpejtësinë 80 km/h. Era, do të thonë, çohet për 60 km/h. Çfarë teshave i ka vesh kondukteri? Përshëndetje miq të mi dhe shikues të shqiptar që krejnë nga unë Arlindi. Sot dhe në ardhmë në qytetin më të bukur të Kosovës, në qytetin e Prizrenit, ku kanë mi shpërnda 12 gjëra me motorra prej ATV Rent Adrenalin, për krejt ata cilët na nolin edhe kanë mja bu kanë një pyetje shumë të vështirë, po edhe nëse çaqëllojnë kanë mja dhon. Kështu që hadeni me neve. Kështu vëlla jam. Unë këtu e kam një problem prej ATV Rent ose kanë çetje mas. Një gjëra e merr grun kur do që të jem Prizren. Hypni me një motor edhe e bëni një gjëra rreth Prizrenit të kënaqeni. Dashur do të më ta bëni pyetje unë ty. Hajde fol. Po dem. Apo dëm pyetje për Gjermaninë, apo dëm pyetje për Kosovën, kush ka po giqe më shumë ti? Foto ja ne disha e di, ose disha. Ne dishemi mos me ditë. Okej. Kallëzëm, sa ura i ka Prizreni? Pretendejevic pak. A bën me një xhiro me kërë me vogël. Po masani mo. Sa parafërsisht, me tamin. Me tamin. Shapë di 6 Shtot. 7. Valloja s'vet se di po çena merre. Asë se di. Çati mas e kjo ti vjen vllazhu kur do të jem Prizren, e merr grun, edhe kur dush ti. Bish me qita shkon, e ki këtu, edhe e ki qeft e merr grun, shkon e bën e xhiro kënaqeni. E sheni Prizrenin. Mas i koket edhe qeft. Okej. Burr edhe gru. Pa, edhe një djalë. Mashallah ja urujt Zoti. Inshallah e keni me gjatë. A dini me më kallëzu ju mu? Çfarë sipërfaqe ka Prizreni? Sa është i gjon Prizreni këtu? Me metër katror. Shumë, Po shumë pedim, po sa? Vish Ja se di. thuje naj numër ose naj. Ja, Kush është shoki bebas? 2.000-3.000 metra katror. Pasha Zotin e madh, asën e se di. S'lash t'ja bëj si pyetje. Çto e keni një gjëra me motor? Pe ATV Rent, që ku ka bazë aty te kjo Turkis. E merrni sa shkon bashkë me grua dhe keni një gjëra rreth Prizrenit. Faleminderit shumë. Ju rujt Zoti. Hajde, Kaleni mirë. Prizrenin. Pasha Zotin e madh që s'bëni video ma bu taksi një sen. Dine, aty e keni emrin tem. Ju rujt Zoti, kaleni mirë, respekt. Tec, nan. Çeç, në sekond. O, ty bë. Çuçi. Me shnet. Mirë, Si djali i ri. Si Me famë djali i ri. shpejtën punë mirë. Bëra çat vers. Bera qëtë vers. Herë një. Shka me po, ja bo, ja, veç me një mirë. Që djali i shtëpis. A ki them momentalisht? Ta është single. Single. Dhe në 2013-ën. Pse? Hyt, që shtot. Shka me po. S'po ki marak. Me Jo, po exageruar. veç me një lekën edhe u kry, salut, verdik. Sa ki mund me bo lek kallëzëm. Mirë, bera qëtë vers. A ki ka pala milionin? Ja bo, ja. Se? Dhe i damrim kismet. Inshallah në Zotin më Zot sa më shpejt e ka milion. Inshallah po. Ta Veç. bëjni. A, Qëto e ki dëst, a? po, që ta po. A ki dëst ta mund dëst? Dos, tamam, po. Dhe më thonë ti tha që punon shumë lo. Po. Qa punon me qa mirësh? Una me kërë qëtu. Me kjerë, Po. trekti apo? Tre këti Drejt. shes blej, po. Qes blen, okej. Kërë vlla shko. E tregom, ta bëj si dhe një pyetje, Ha, ka marak me boksi pyetje në. Sa mundosh për familje vlla? sot muj. Ja, po orë qëtu, shka me po. Sa të mundesh? Po, Qore vlla jam. Merr shto. E merr kit dostin tënd, çdo është ATV Rent. po. Veni na dit ditën, e jep një stati gëzimit Okej, pronarit edhe bën një faleminderit gjëra rreth Prizrenit. Shije, Apo, po, faleminderit respekt vlla, shumë, shtroj Zoti halal të koft. Respekt. Mirë, se Vallahi vend më të bukur se Prizreni s'ka. Edhe së në gjosh tjetër. Peja. Ja, së në gjosh. Prishtina ma e madhe? Për Prishtina ma e madhe, po si Prizrenin s'ka mundësi. A ta bëjnë një pyetje rreth Prizrenit? Po, Sa është vetar kaloja e Prizrenit kallëzëm? valla, kjo... Sa kom jetu në është, po ka dhe ma... Me tamin ose para vërtet sa mund të Edhe më ma kone shumë. e vjetër. Po shumë, i ka po ma ky një 500 vjetë dhe ma tepër. Hala, ma shumë. 700 që është tonë, parafërsisht. Asu se kom ditë e kom su vonë vlla. I kemë mësuar. Pasha Zotin e madh. Po unë sot do të kam shpërblimet e ditë e mirë. Se ditë e mirë apo sa me shpërblimin e merr edhe shpe. A ki djalë? Po, Që e don motorin. po, E merr çita vlla. E merr djalin. po. Vjen ditë këtu te ATV Rent. Ati virën, po. Po, edhe e bëni një gjëra rreth Prizrenit me djalë tonin bashkë me motor. Faleminderit shumë. Reklama kush don me vizitu e Kalan e Prizrenit mund ta vizitojë me këtë ATV Motors. Vjen e merr ATV Rent një motor edhe mundi më shkuar edhe te edhe Kalan. një përshëndetje shkon për gazetarin më të fortë në Kosovë. Troj Zoti vlla, shkoj faleminderit Gjithashtu. shumë. Respekt. Respekt. Ne mishit poshtë, kala mi vlla shumë se lat. Respekt. E martu me mashallah fëmi paske. Jo, që janë artur. Ajua. Teza ja, u djega. U djega. Ata bëjnë një pyetje për Prizren, ose që të tregom ndjesin çysh është me konteze. Më konteze është ndjenja më e mirë. Ma e mira. Ndjen që nuk përshkruhet.
A ki shoqet ngushtë kallëzëm? Shoqet ngusht po. Ki. Po. Tregom, a ki qef me dal një ditë mu knash me shoqen tonë? Po, pse jo? Qëra e merr që problem? Edhe vjen qëtë të ATV Rent. Qëtë e ki ATV Rent. E jep qëto edhe e merr një shoqe me veti. Edhe del një bën një gjirë rreth Prizrenit. Po, fem vjeç. Okej? Kalo mirë, mos të lodh. Respekt. Ti rujt zotin i pat edhe mbesat. Kallëzëm sa shtura, nxjerrë telefonin, kallëzëm sa shtura. Që? Shtërë telefonin gjë. Sa bashim bateri po të telefon? Se di. Se di. Çi vëte. Hajt, ç'tash nxjerrë kështu sa shtura. Shtërë telefonin gjë. Sa via voli pote? 3. Që vllashko? Adrenalina Rent ATV, që t'je ko bozën, që rrët e që e flamur Turkisë atje, shkon me qito, e me njën i pishtukën me vejtë dhe del një bonë një gjërë në për Prizren. Gratis, respekt vllashko. Kala mirë, ciao. Qie? Mirë. Me shnet? Po. Djali i ri? Po. Me ketë mirat? Po. Tregom sa e ki orën telefon. 8.6. Sa përqin i po të bateri? Mos e këshja, ku më në këshirë, se vekëshirë. Mos e këshirë astinza. 26. Hajtë këshire? 30 e? 9. Për pak, tja kishte qellu i kishte fitu një gjërë në motor. Apo. Qe vlo? Mere, apet mas se qelluva, apet budu mu ta dhonun e. Po buna gjalli mirë. Prej ATV Rent, këtu në Prizren, Po. që e pote motor, që e pote? Po. Motor, e merë motor me veti, që aty e keni ATV Rent, edhe merrni, shkoni me qëto, edhe bëni një gjërë me motor rreth Prizrenit. O bu, respekt zavnem, kalo mirë, mos u lodh, ciao. Qysh je maçko? Mirë, E lodh. Mirë. Kë dal çaj ki? Bob, qysh me bob? Si më kom vllazën pasha zotin e madh. Vllashko, ata bëjnë një pyetje e fiton një gjërë me motor të ATV Rent. Fal. Nëse ti në më kallzu, sa copat kallëdërmes janë në këtë Prizrenin e fiton një gjërë me motor. 1 milion. 1 milion, se djazve pasha zotin e madh. Qëra vllashko veç pak ta vë ty një shpërblim. E merr babën, masive babën Prizren, ose govin në herë tjetër. E merr qito, edhe shkon te çatje të ATV Rent. Me babën hypnin një motor edhe bashkë me atë pronar në ATV Rentës me gëzimin e bënin një gjërë rreth Prizrenit, jam kallëzën Prizrenin. O bu, respekt, truj zoti lashe. Kala mira mos e lata, respektet. Je i Prizrenit, Fiksi prezent. nëse ti din në më përgjigjem pyetje që unë ta bëj, e ki një shpërblim. Nëse ti din me më kallzu sa është e vjetër, kaloja e Prizrenit, e ki një shpërblim. Qysh da, më të kallëzu me vit, a? Afroja pak me vjet, po, para që sa vjet është. Kaloja e Prizrenit. I ka mbi 1000 vjet i ka. Ose në cilin shekull, mundet më unë. A, më këtë në kush si da gala. Mena pak, mena, është shpërblimi së është i vogit. 809 se shkel, jo? Ja, ta shekulli 6 e knena. Ama që 1000 e sa vjet, kallëzëm. 1500. Pasha Allah, 1400-1500 vjet është, që dora. Sakt, a? Allah, vallahi sakt e ki. Tash, unë e si Arlen, ty ta jap qit Volçek. Edhe e menju një për këtu në vlazni veç që është me dalë kamerë. Te hotel Theronda që do e ki ATV Rent. Po. E menju një për këtu në dëve, Po. ja djep qito, edhe ki një gjërë falas rreth Prizrenit. O bu, respekt la që të rujzoti, kala mirë mos u lodh. Allah, Mirë. qysh po kalan? Mirë. Me shnet, Mirë. a je Prizrenit? Po, jo. Me ta bu një pyetje për Prizren, ata merr mene që mundesh me ditë. Moj. Po nëse din e fiton një gjiro falas bashkë me këtë dosin tënd te ATV Rent që jam me motor rreth Prizrenit një gjiro. Po, okej. Po më tregon sa e gotë është kjo ura ku na është në momentin. Sa është e gotë? 15 metra. Vallahi se diaz vet llashë po shikoj ki. E merr dosin edhe shkon e bën në gjiro. Ja sot janë nesër kur dëni. Veç ta mon me veti mos e hop. Se pa tosën hyp motor me po gjiro. A bu. Respekt llashko. Kala mirë, po se ciao. Qysh je? Mirë, faleminderit. Po kalan. Super. Me shnet, Mirë, shumë shë. ata bëj ty vish një pyetje. Nëse treni është të ecë me shpejtësinë 80 km/h. Shpejt. Edhe era, do me thonë, qohet për 60 km/h. Tash, çfarë teshave i ka vesh kondukteri? Tha pyetje të lehtë. Dhe kjo ku po të pyetje më të lehtë. Nxeza. Se, kush tha? Pse po folë atje? Jo, gabim. Që vllashko, unë jam dol, shpërblimet pe ATV Rent. Mi dhon shpërblimet, ta bëj pyetjen. Si e dite, si se ditu na pet sa ta dho. Se unë jam shpirt mirë vëlla.
e dite se dite motorit hyp del bën gjera. E tu kuptu. Cëllën e ki, së është beti 4 ti, i në zonat e motorrat, ti përvu motorrat që shvoziten. Cëllën e ki ma do speciun e traveshtu. Qa do që të Qëta mi des me të bardhë. Po. Juve dëve jara hisë me pagusat, s'kam që ka e bëj vlla. Ti, me qitë dostin tënd, tash kur vjen gëzimi pronari i motorrave, ja jep qito, edhe ju dy të bëni një gjero gratis. I kurseni do pare të mira, delni me femna. A bu, që dora? Kaleni mira mos rrasni. Shikus ndërum, ky kesh problemi i fundit që dha shtë djalit, kismet zotit, shihemi herave tjera me na qytet tjetër inshallah. Kështu që mirë pafshit.